kulmin e ka mosha 35-44. Është mosha e cila po vuan më shumë në grafikat e tjera. Pra është mosha e cila është problemesh genti thua në një mori problemesh që kanë përditshmëri, një problem më pak se kanë çdo grafik. Mosha 35 deri në 54 del më problematikja, përveç marrëdhëniet me partnerin. Si ishte në teatrët i këta, 54 vjeçare, si vinë përdore, përqafuar. Këta kam su përmenësh këtë këngën, s'kam që dua pasurinë, e këtë? Në vesh këtë nga dashmija. Pare sa asë jemi. Shtu që më pëlqen kjo, është se unë i përkasë dhe kësaj moshe, pra jam kjerë. Shtu që pa të pasurinë dalë mirë. Si ishte, dhe rafonti me